Zonja e zotri, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët edhe sonte në emisionin Kryenaku. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma për shëndetje Sazan në studion ton të Surrelit. Qysh u ngryse? Mirë, faleminderit ti si u ngryse. Mirë. A unë po filloj nga falenderimet, falenderoj Uj Lejthiza që bëndë zbundu realizimin e emisionin Kryenaku. A e mirë shkurtin ty, Sazan. Faleminderit. Faleminderit. Cristianon, Amarildon, te kemi tjetër, Angjin. Shumë gjithë. Se zonë, mi falenderojmë të tërën e ta mje. Brigatë të tërë që punon të realizimin e emisionit, i falenderoj. Brigata e gjarë sulmuse ti, Ismet. Ashtu, e? Ja. Si nuk këmë dashë të një finë asë gjarë, më të burë. Por e athë jeti. Sa nostalgjik i edhe ti, more. Je, po kemi e tuar minë atë koti. Pse ke parë një spiundit jetoj keqe, si ma të kohen në këtë kohë. Në fakt ke dhejt. Vendet në të mirat punës, rogat në të mira. Ashtë e vërtet, edhe spiundit e asaj kohë. Jo vetëm spiundit e kësaj kohë. Edhe një pun duhet për të kamufluar, këshu që dhe dy roga, oho. Edhe i pun, sa për kamuflat, në i qiltar, kryetar i bashkia, në i punëtor në i sjellës, Specialiste. Një specialist diku, në nërmarje. Mire ke. Po t'i gjo, si mja kalove javën, si duket situata? Je situata ti, Ismet. Jam thuaj. Si e shenë nga tje lakti, nga Olimpi i Surrelit. Ne mire, Ismet, po. Ja, filloj e luta ti. E qëdiqme, e papritur. Ishe që ke papritur ti. Ta shti e papritur. Amerikanë thoshin që pritej, po... Amerikanë thonim, ja nesër, po fillon nga ditë në ditë. Nga ora në orë, si kur i dole në të rralë parashikimet Amerikës, por nuk prite e thamë kuptim tjetër. Në që kuptim? E thamë sepse nuk ma mërë të mendja kur, po kur. Ha? Që e të sopë Putin? Ti dile kundër gjithë botës, ha? Jo, mos një gjote fjallën e u thejsh si ton të lavdishëm. Ta Amerikës? Tolek, mërë të në lëgjatsi ti. Zoni Grama, mërë. Dhe zoni në sol të gjatë. E vërtet është ti. Ka mundësime që nuk t'i gjoj për alejmrinin e tyre që ata i thamë që shikon se... Nuk e diti. Tani, po tani ta mba, tani ta shoj. Qofta i qesht ti. Bravo i qoft, me marrë guzim një këtu i fjallin qofta i qesht. Te kur t'flasim ne, ej! Ja, te unë mendoj që me qenë se lufta për jafrohet kufive tanë, se është kufi tanë lindore, nuk ka shumë larkë që ta dish, dhe me thamë. E, ta shi ta larkë, e, shik larkë. Ta Maqedoni, Bulgari, për tap. Rumania aty tak, Ukraina. Je, duhet gjitha naftë e ti, sa ka vaqëmimi naftë e sa një. A, thu, pra ndaj u rriti, sve se ishe strategi, po s'kuptohet një nga këto gjera. Ka i problem se rusët e prodhojnë naftën vete. Dhe pasaj nuk kanë nevoj marrë vetë rusët, se kanë ca alatë këtu në Balkan ata. Kanë. Kanë po tani na s'kanë me ati, Ismet. Qa s'kanë me ta? Va kemi marrë një, më bërë një alatë. A, me Serbin, po, harro, po, këtë dhejtë, Ne me bërë vlezër, me bërë lokal, me hapër. Më shumë akoma ti. Më shumë akoma se vlezër? E. Dhe që dashnor në qofshim më shumë se vlezër. E se ti e banalizot, do më thënë të dalë. Dhe dashnor në kuptimin e atyre dyre që nduhen. Që po e banalizot, që ke? Se ke që trajtonat që të mund? E drejti. A pa të lutem? E drejti. A që uen dashnor dy vetë që nduhen? E drejti. A duhen këta dy tanët? Je, po të dashore, jo dashmoj shumë. Po të dashur e dashur që në shonë? Je, po njëna fillon me tëtë, jetra me deti. Mërë, kjo është gjek njësja dhe toskërisht e mëllbun. A më falë që të bej bjudi, a është toskërisht apo toskërisht? Toskërisht e. Toskërisht? E. Po mirë mërë. Edhe gjekërisht. Mirë, më falë i sekundë, se ti edhe nga këto që të përqena Gronda Lipa e këta hullumtusit e gjuhës. E, gjuhëtar. Toskana në Itali. Ma ka për e ardhjë si emër Toskana. Nga Toskëria. E, po në që e ka nga... Ka nga Toskët, se po ta ketë nga Toskëria, do t'ishte Toskana, do ishte Toskara. Jo. Po Toskëria, pra? Po jo, Ismet, se kupton ti, është Toskana, është Ana e Toskëve ti. A, kështu e kërë? Nese, pa pra, Ana e Toskëve, po pëse nuk i thoni Ara e Toskëve? Po jo, është nga kjo anë. Nga kjo anë e tosë. E. A më mirë, dakor. E, digjo. Urdo. E para punës, po hapen ku fitë dhe po shkojmë. Ku po jemi? Toskana. E. Gjonat Toskë. E, është kjo që filloj luft ati që iku pandemija. E pra, baroj, sepse
Greku po i hap, ka filluar, ka hap gjitha. Datën 1 mars po i het gjitha ato, mund të shkosh në Greqi, të kalosh pastaj tangent do më shkon tranzit ku të duash, mund të shkosh ku duash. E vërtetë është. Po i hapin, po i heqin. Vetëm ne nuk e di tash ti, lutem ma spiego pak se nuk e marr vesh. Në stadion Kalla Black pa maska. Në rrug Kalla Black pa maska. Era se u ka lënë qeveria të ri, ç'a do? Dakor. Jam totalisht dakor. Po ky zot virusit ma ora 11 e darkës e 6 pjesit ka bak. Pse nuk ne infektojnë ma shumë me që jemi pa maska të hapun. Këte ma spjegon do të datër në kinema gjithë kund pa maska. Ore i svetë se kemi spjeguar që dherë tani. E kemi thënë. Virusi do dalë o para dite o mas dite. Këtu dhe ne del pas dite del natën, del turni natës. A del turni natës, e? Ja, këtë më këto ma. Me gjatë e gjo, du t'i themi fare mëre se ca shtete e kanë... Ama nëmë se kemi qenë fillim fare? Shumë mirë kemi qenë. Kemi qenë shumë mirë. Shumë mirë. Mu zgudoje do të vini në rrugë pa masë, të vini në gjopë. Po jo, jo. Nëmë që ka qenë? Po jo. Mu me dërtet e kja rrugë ke memorinë... Ne si kombe kemi memorinë e shkurëtër. Ne? Të ta kujtoj pak se si ka qenë situata para jo më shumë se një vitje gjysëm. Pa, ja ta shikojmë. Ha? Ja ta shikoj pak si ka qenë situata. Ismet, pse si e tëri? Qeshmi, po... Ta kaj për e ullë shumë të tjere, eh? Ore, Ismet, një sekundë, një sekundë. Në thuj. Pse si e tëri? E peti kur shkove të parlamenti edhe i the asaj deputetes që ju po në rezikoni jetën me këto ligje që po në bëni edhe po në drejtoni Shqiprinë në këtë mënyrë që s'dini të lexoni e të shkruani, edhe ajo ti në rezikoni jetën, thasi e pa maskë ta. Kërkoj falje publike, tani. Kërkoj falje publike. A, ashtu. E vetë pa masë, lëviz pa masë. Nuk e zgjata edhe pak intervjuese nga deputetëve. Se do kisha nxjerr edhe hynyre të tjera. Jo. Ka qenë periudhë të vështirë, vetëm lokale brenda kur pije kafe lejoi mos mbajtja maskës, se e kemi memorinë e shkurtër, harrojm direkt. Po mirë, brenda s'kishte viruse. Ishim të terrorizuar. Pse? Gjithkund me alkol. Si ishte ajo laj duar 40 herë në ditë. 20 sekunda, unë kështu i laj. Ti vazhdojnë ashtu, e? Pra dhe ka zonë disa herë Covidit. 4 herë më ka zonë më. Ha, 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 ha. Laj, alkohol gjitha me... Jo, ja, shikoj, shikoj, si kemi qenë të bërë. Shikoj, mos i kemi qenë.
fikin. Po të paktën Ismet, prandaj s'maj maskën lokal se ishin sterile lokalet. Ishin sterile lokalet. Fatë disa takosh në moment. Unë pranoj në vend ku ka grumbulli, ne i kam pranuar, domethënë po jo me detyrim, atë që jeni ndjen të nevojshme. Të mbaj maska. Po normal. O maskë mbaj edhe në gjumë Ismet. Ku? Në gjumë. Po mirë, se jemi dikë tjetër në krevat, prandaj. Jo, jo. Po si dihet e shikon një ëndër me turma, ndonjë gjë kështu. Edhe me refleksion, eh? Si dihet e shikon një ëndër? Pastaj un kam mendu se kulmi i majkës maskës ishte kjo këtu, kjo foto e këtu ja shikoje. Kjo ishte kulmi, kam mendu un. Kjo që po të gjerë gjë. Ja, kjo? Po vetë me maskë, vetëm tash i budalle këtë mat mat njerëzimit. Po e kemi ne si që një njerëzore, eh? E ke gabim esme. Duhet na vi turp. Sepse turprojmë racën njerëzore. Specien tonë turprojmë kur arrimë ba. E ke gabim esme. Por nëse ti e mbake në gjumë vetëm në krevat. Ismet, e ke gabim që ajo ka drejt që e mban maskën atje. Po pse ma shpjego pak? Po ke parë në i peshk ti, në një oktapod, në i peshk ka qenë mbaj maskë. Ti infektojnë ata, Isme. Ti ke halë se infektojnë ata, apo se ata... Ore, ti infektojnë ata, janë të pavaksinuare. Para, keq është në këto peshqit Covid-i, e? Ore, është berë keq, po theme. Gjithë peshqit me temperaturë. Me gjitha, the, duhet të jemi koshqente, duhet të themi, që përveç kësaj masës idiotet të orës i mëhet natës. Në përgjësi, na kanë majtë të lirë me masat ka asumën sa vëndet tjera. Shteti jone. Po shteti jone, a di pse? Se duke di qarë popullit ka, se të është të jemi koshjen, kush do e mbaj rëndit? Polici, si ashtë, si ti, si unë! Që s'ta mban dhe ty kur dorë në autoblindat e? Jo, aty u fshehen që viruset, sa fan mitrolozat virusit u shduken. Po e kam fjallin që këto regullat nuk mbajten shumë Shqipni se këtë popull jemi, mare. E njohim njëri tjetrin, si kur tolerojnë pak këtë loj... E po tani... Da dhe thanë si unë e si ti. Si puna këtyre, ja, shiko, kështu e kemi pa, e kemi rendin. Ti jemi sinqertë, si më tha. O, Lesh! O, Lesh! Ulo, ulo, ulo! Lesh, jo, hajt! Jam Gjoni Moshev, jam Gjoni, jo Leshi! Mirë, Lesh, t'i gjerë. Ulo! Shko të dy Gjoni këtu. Cëllo? Që i 2000 lekësh merë një paket. Cullo. D'akor? Cullo. E këte 2000 lekësh një tjetër. Po. Me merë një sanduic me proshut, me majonez, me gjitha. Cullo, cullo, cullo. Aje, mos më nërës. Ika edhe, mo, ika edhe, edhe. Përshtyva! U tha, nuk e edhe i mjeri ti, he? Mos përshtyva se kemi masa anti-Covid, mo, edhe, edhe. Bo, 3 orë nuk e edhe këj gjatë, mo, zëtë. Po që të mëse që valeshe të pasë për tje? Qa idioti është më sa hajvan është morë? Shkoj vetë, babuna. Shkoj vetë, a gjenë, se ku është e idiot, ku është. Lesh, idiot, ku je? Ke 3 orë, edhe t'kam tha me marrë një pakete i sanduic, ku je? O, shef, e di që mi dhe, po nuk po mbaja më më cili më dhe për paketre dhe cili për sanduiqin, më u që më dha fare, më. Po ti ke ke idiot komplet, më. Po ti ke ke kafsh komplet, më, hajvan komplet, më. Se, më. Po ku ta mojme në unë mas 3 orve, cili të dalosh për paket, cili për sanduiq? Po duhet të ndi Ismet që shefa ti kemi më të zgjuar se policët e thjesht. Se këtu di Ismet në administratën tonë funksionon meritokracia ti. Ashtu e? E. Meritokracia? Meritokracia. Në më thonë, saj aftë jeti lpi është politikë, s'ka më dhe. E, edhe sa vota, gjene, e, ka shumë di, shumë. Ka merit, këtë dritim, apo jo, apo jo, sa diti... Sa kusherie ke ministrin për shemë... Pra, kështu duam, zduam. I bie që fajnë ka politika. Jo e. Si, jo. Qore si pas ka faj politika dhe ismere. Politikan ta, sepse tani, apo s'kan plas tani edhe skandalet me spakra, me... S'tjan skandalet, janë, këto janë fluska ti ismere. Si që janë? Fluska, fluska. Duan të njëllosin, duan të njëllosin atë... Kë? Atë... Kë? Kryeministrin e.
Duan, i thon kryeministrit, ke patur ministra të korruptuar, ke patur kryetar bashkisht të korruptuar. Tani edhe nëse i ka pasur, çfarë ka i vet, he? Çfarë ka, i thon... Nëse ai ka bandita, kë krye bandita, kë... Ministri. He bra. A i tha unë si lexoj vendimet i firmos t'i eshta. Do me thanë. Se edhe unë këshu se lexoj njërë. Nëse ke një band, je krye bandit. Nëse ke një kabinet ministra, je krye... Minister. Minister. Yeah, yeah. Në krye të... Qa dhe që t'jen ato që janë aty? Ti je... Krye. Si bje, si bje? Je koka. Se mos bëjmë ne gabim. Pra, jo, nuk e sepse pra, se për vjedhje more, për vjedhje more, si hajduta po fute në përburgje. E po tani... Ministra e deputetu, mor. O, ti i sve... Po të vashru. Po ju ka shkar dora. Ka që të vashru, ha? Ta që nga kanë sjell të agjirime, për herë të parë ekskluzive, herë, herë. Në shtratin e vdekjes. Po, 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 edhe nga këto gjera jep një... Po, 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 njeri Zotit që ka kaluar gjithë jetën duke lutur Zotit. Ha. Dhe është momentet e fundit që po jep shpirt dhe ka një kërkesë. E kanë filmuar dhe na e kanë sjell filmimin ta shfaqim për televizion. Ha, shikojmë po e rënd që nga çon. E rënd është, ta shohim për televizion shikuesi. Padre. Padre. Urdhro. Ta kryva amanetin. Kam sjell edhe deputetin, edhe ministrin që më ke kërku. Ah, sa mirë. Po, ç'a do bëj me... Dhe dy krahtë e mi. A, jo, për ç'a të bëj me ta, ati sjell këtu, përse të duen? Mi dhe dhosht një dy krah. Ti bjerë, e din që onë gjithë jetën, jetova si shurdroj Zoti ën Jezu Krisht, si mbas regullave të ti. Pa më reziku ti. E ta shti, duqe edhe kur të vdesja i. A i dha shpirt në kresh, mes dy hajdutëve, edhe onë duhet vdesh. Njëhoj, Vasili edhe ministri, edhe deputeti. Dodën e zdejtë që kërishti në zhuhaj dudhve. Jo, jo, se kuptove mirë dje. A i donë dhe politike në afre. Donë dhe ministri në afre, donë dhe deputeti në afre. Pa pra të gjithë si kërishti me ata që patë kërishti afre. Je, pa ta si ishin ministra i smet. Dhe ishi hajdut. Yeah. Po pra, dhe kësa du të gjeshti kë ishi. Kështë që? Si i bje? Më në pari sekundë, ti ku jeton ti? Të duke parve? Në Sorrel. I knaqër dhe se i lumë. Mirë janë, mirë janë. Mi imbe të në nga ju? Mirë janë, tu mirë. Por e si janë bërë medalin qendër në Tiranë ti, me qa vjenë? Në Tiranë? Ha, në qendër. Po... Në makinë, besoj? Makinë të ashi, si a lejojmë do të vetës ti po me... Se, si a lejojmë do të vetës ma? Po, me bicikleti. Me, a ke biciklet? E. Tu mirë që ta ka bërë zoti rrisë ka e ke biciklet. E, kam. Mirë se kur vjen e ke dishez. Po kur në gjitë e ke malore më rrizik. Me autobuze. Biciklet e kujtë e? Biciklet e marrë me rete une. Brënda në autobuz? Në autobuze, po brënda. Po shke ligjin të e. Po tani... Po pse kështu me autobuze me biciklet? Po se... Ska mund ti kështu, ti makin ti. A si makin? E. Se më vete qik, e kupton ti, moraj makinu ti. Ha ti. Edhe më vende ti një vit nafti. Ha. Më vende me shtrejnë se makina ti. Ashtu e? Edhe thash... Me këto qmime që kanë shku sot karburantin, fakt nuk ke faje, e? E, po bej thashu një kombinim ti. A e di që njerëzit në Shqipëri që janë inovatorë në përgjithësi, e? Ha. E di që kanë bërë shqiptarë dikur më? Motor me uj. Vitet 90? Ha. Kanë kaluar Adriatikun me Skod, IFA. Po, i kanë... Shpike shqiptare kja. I kanë vetë sa fuqi. I kanë vu fuqi, anash lopata disjeve dhe futi marshin e hetë zula për Itali. Super ti, super. Super shpike. Edhe ta shti shqiptarë po bëjnë shpike tjera me këta qmi me karburanti. Ka shpiku motori me ujë, mos më thuaj. Jo, ato ma, dhe i se një qeveri që të përpigje. Panele djelore ti, Smet.
Jo, po për televizor kemi fjalën, me panel me vetë mbaj kokën shumë mirë. E ora janë gjithë makinës sa mbrapa. Na mbrapa nuk e ka dielli. Nga lartë. Nga lartë si di, varet nga makina. E nuk e di ai çdo lloj paneli tashu. Po shqiptar kanë filluar me gjë zgjidhje tjera. Po ha ha, se mezi po prezon. U vdes për shkencë ti, smet, vdes për shkencë. Ha, ja, ja, shikoj një zgjidhje shkencore shqiptare. Ha, edhe mirë? Si, si, duhet në i punëtor, në i gjo. Po, më duhet një aty punëtor. Punëtor, për qëfar? Jo, qëtë mi u pëtë. Sa lekdori, dhe ma shty makinën deri në Shkodër, vajtje ardhë. Po, nga i një zeqë edhe... Dyve? Dyve, dyve. Nga i zeqë? Nga i një zeqë. Ja, ja, shumë, 40.000 lekja halli benzinë, shkoj vetë me makinevi. Ja, unë një diqa të shtinë, se për 40 jali benzin? Po mirë, edhe do bëjmë shumë. Talëm e i 15, fitona dhe tjede në... Bukur, ju dy, he? 15 njani, 15 jetri, 30, dva tjarë. Oke, hajt! Dhe se, ka dalë, se nuk du me thuj gjo. Por ty, s'kam lek, vlaj, he? E për qef, më për qef. A, jetuar për qef, oke. I vazhdo, dhe. Hajte, ke treshë. Po... Gjetë balje me mas di punëtore me qështi makinën si sa Mihal Karburant, o... O, do t'i gjisesh i deke që nga në qeveristi Ismet. Gjon t'i gjisesh i deke që nga në qeveristi Ismet. Pse? Se rritet qëmimi naftës, po? Po rritet dhe punësimi ndërkoti. Bravo, kur sen lek të naftës, po zgjidhe dhe problemin e papunësit. Ere, ku të punonin ata ti? Ja, bravo, kja është një bravo. Strategjia, strategjia. Strategjia, do t'a kitë ba që verja me qëllim kur të punë? Po zbe, ti alfare, që si tha kryeministri kur e rriti karburantin e në kaluar? Si tha? Po ju arrisë tha vetëm 100 lek, tha. Por ama, tha, s'do përdojnë një maqinën, tani, tha, do esin në kem, tha, dojnë një më të shëndecëm. Vërtet për arrisim tu, tha, po për e kursejmë në spitale. E tha kjo, pas e tha kjo. O rrof, e qoft... Lala Gjoni. Lala Gjoni, a i kërë ministri, dhe me thanë që mendon për ne, pra ndaj edhe unë, po i fusit me nume për vete, për televizionin, shkputena për 30 sekunda, publicitet, edhe këtena për... Pa, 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 p